Bravo. Mi u kthy menja. Bra bravo. Ah. Për një për zotin. Mu ju kthy menja për zemra. Mu ju kthy menja, bre. Ua, qa dhimje truni o shok, më dhem truni o s'kisha pa një herë. Ah. Një mi ti bon. Po, e tha e ti. Ta shofim i poft një mi, na ka njeru. Si qa bo më burr. Bo gjona që s'du të me i bo. Bravo. A ndërojmë pak tani. Ti luajnë soi se pesë, s'bot kja me e di. A ti bi 3 12? A i blej po zema? Ua, se kom me në kërkuni, zot falë, në urtë. Hajde për një 5.000 euro, be. 37. Hajde, be, bu, në ditë sa, të kush. Krigore malaka. U ta hëngsha zemrën kur të do, të do, vallo. 17 gjuajtje po sa dha që Hmm? 17 gjuajtje si. Ah, se do na hapa, bash a bash. Po mu shema të dhjef sharrat. A janë 10.000 euro të euro. Atë dhjefsha 2 euro shët ha. Bravo, bravo. Ta më qa zemra. Ta shumë bukur, të mund sheke ke filan lojë, çoje zemra se bosh me lek o vlla. Bo pare vlla. A di sa na ngre më shumë. Më bosh a bo. Ujë Refike! Ujë Refike! Një minutë zemra se... Close the door, please. O e preshe këtë studio për ma deve fremër. Do të me shkë gjonë. Po ti a mbyll derën, moj ti. More, ku je, ma vetëm ma lok të bu. Shanë këto, bu. A, më se në Tiranë, se unë se... Jep edhe një blu. Ha, e hoqi poshtë. Po mi dhe shatë derë, për se na, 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 na hinë në trunë. E ti një, ti e shnë ka gjithë me këtë budell. A ne thonë ma pa i pësës 266 euro miq. Bravo. Bravo. E kena me super bet. 35. Bravo. Dhe mi që ta kap më shumë. Botën, botën, s'ka. Po më qa bë? Bravo. A, ta kështë ka për dyshin. Ta na e bush. Se jep, jo. A, mon ka për dyshin. Bravo, tonë, kështë të zëngër. A, si thua menaxher? Unë them që do na japi këtë radhë. Bravo, ta hëngsha zemrën, o menaxher, nuk je normal ti t'hiki, o menaxher, djek me t'hik me ti, o menaxher. Oho. Pejtë po të bëjnë 5-6 mijë euro po. Ngelën fukarit tonë jetën. Po kërkojnë shumë. Nëse kjo ta doj vetëm atë peshkun të lëshoj, ti bën aq po. Me të është po, ose po, është me dëshirë. Ua, qa pret me bo, bre. Asnjë s'ka për t'i dhënë tani, mbaj mend. Jo. Dha dy çfarë pra, kur e dy s... U plaka me shtë lojra. E, no, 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 no. Po ti jep dhe të mëdhaja shumë këto. Ha, mo, menaxher. Po i ka menaxher në lera, ha, edhe një. Edhe një të lutem dhe një. A dhe një. Ah, mo. Bravo, të unë që zemër, o menaxher, në që e për shkët budall, o menaxher. Thash të 1000 euro i kena sigurt. Wow, wow. Pse s'e fut këtu, pse s'e fut këtu? Hajde, na nderojt pak të inshallah edhe një katër. O menaxher, o menaxher, nomi, nomi në Barcelonë. Thash le të na i bëj 1000 euro, lutem shumë. Hajde ka për dhejshën, ta në zemër. Po na të feret 10. U, ka pasi ikur. Po. Peshku i artë pra poshtë ngeli. Ka për gjatë peshk të artë. Si mund të ishte? Futu në privat vlla, futu në Facebook luaj me Roxhin privat vlla. Ose linku që ka bërë pin Roxhi. Ke linku vlla, ke linku. Ti ma asnjë se dha. Jo, më në gjetë e mësumë, tu kap ka 10.000 euro. Botën shto... Me na të pak të nërë 10. Qy qy. Je 500 euro minus, ta dish. Sa 500? 400 e 20. Që t'jap më shtu, sa të Po fitoj. kjo është e mirë, po ishta na jep. PLM. Aha. Bravo, mbush më shumë. Edhe një. Bravo. Ishta një 200. Sa re? O zemra. Tu i Bravo. 300 o nona. Lutem shumë o burr. Ale dhe një. Haha. Unë të mri urë të burr. Pa na i kthyer lekët tona, se di unë. Lekë tona kena nxjerrë, po. Jo, si kënë nxjerrë akoma. Ja, për zotin. A jo, po orti që të thonë. Turne edhe 60. Nale dhe një. Ja. Hajde edhe libra. Ha, mo, në, ha, mo. Ah. Lek të e në zero, zero. Bilës, bilës ka bo ma shumë. Mushe plot. Ma, edhe një? E boni, bë. Ti boni një një euro. Qyrze, Ha, menaxher. mos na kishte dhënë, dhe i shkruaja kësaj që ka kriju ta fshinte. Po, Edhe menaxher. një? Mo. O, menaxher, sa u bo. Ha, menaxher, të shë lek tu, ja që ke. I s'ka vlejt i pritje. A je në rregull me mua, menaxher. Hajde mbush edhe një herë plot. Mbushe këtu pak, mas. Pit në Mirë, mirë.